Ky perceptim ekzistonte potencial si till mendoj për dy arsye. Së pari, në kushtet e papërgatitjes së plot dhe mungesës së strukturimit të opozitës, duket sikur vota e opozitarëve qytetar është e papërfaqësuar dhe nuk jep atë që quhet rezultantja aritmetikore e evidentimit të rezultatit si fitim. Kështu që ky perceptim ekziston. Fakti që vazhdon të kemi një largim të shtetasve nga vendi, në përgjithësi ikin të pakënaqurit dhe pakënaqurit janë votat të opozitës. Kjo është një gjë që dihet. Dhe është kjo arsye që vetë shumica po unifikon vetveten, po strukturohet paraprakisht, krijon, le të themi, edhe një ngritje paraprake të administratës elektorale e tjerë. Të gjitha këto të çojnë te ky perceptim që duket se opozitën e ndëshkon. Por nga ana tjetër mendoj që kjo ka të bëjë edhe me nevojën, sepse vendi duhet ta kuptojmë, ne jemi në një situatë frustrimi. Pakënaqësia është frymë, është klimë në vend. Dhe një lidhet me shumë aspekte të jetës. Dhe këto si reagime vërtet do të duhej logjikisht të ndëshkoni shumicën, aq më tepër për një shumicë që konsumon mandatin e tretë të qeverisjes. Dhe ç'është më e keqja, vetë elektorati opozitar shikon që partitë në spektrin opozitar po luajnë lojrat për arsye të konjunkturës së tyre dhe jo për arsye të principit, të nevojës transformuese. Unë mendoj që opozitën po e ndëshkon sot edhe ikja nga kalendari i premtuar i reagimit politik të saj, i aksionit politik. Premtoj se do niste, le të themi, protestat në mështator, po kalon të tori, po vjen në tori, dhe duket sikur nuk i ka kapacitetet për ta bërë këtë ndryshim dhe për të krijuar një kalendar të aksionit politik të saj. Dhe ky nuk është gjë tjetër vese një ndëshkimi vetvete, sepse bjerë besueshmërinë dhe nuk lë shpresë për kapacitetet e saj.